Më shumë se 40.000 qytetarë kosovarë kanë kaluar kufirin sot në Morinë, duke hyrë në vendin tonë dhe pa dyshim që ndalesa e tyre janë plazhet e Bregdetit. Mediat kosovare kanë raportuar në mesditë se një fluks i tillë automjetesh dhe autobuzësh nuk është parë as në Korrik apo javët e para të gushtit. Në fakt tani periudha e pushimeve të gjata i ka ardhur fundi dhe kjo gjë ka nisur të duket edhe në Durrës, ku në plazh nuk është më ajo dyndja e disa javëve më parë, por ashtu siç edhe pritej fundjava premton të jetë një histori krejt tjetër. Qytetarët kosovarë nuk kanë dashur që kjo fundjavë dhe moti i mirë me diell dhe temperaturat e larta të shkojë dëm. Ata janë drejtuar kufirit për të kaluar në Shqipëri. Radhët e gjata sot paradite në Morinë janë dëshmi e kësaj dyndje të fundit të verës. Në plazhin e Durrësit të ditë fundit të gushtit, hapësirat për akomodimin janë më se të mjaftueshme, ndërkohë që edhe çmimet janë disi më të leverdishme. Dhjetra mijëra emigrantë dhe pushues të tjerë kanë filluar tani të largohen, duke bërë që Bregdeti të ofrojë kushte edhe më hatshme. Nga të dhënat që kanë bërë të ditura autoritetet në Kosovë, mësohet se gjatë 3 muajve të fundit më shumë se 1 milion e gjysmë qytetar kosovar kanë hyrë të paktën një herë në Shqipëri. Në këtë mënyrë, gjatë muajve të kësaj stine vere, Bregdeti shqiptar ka qenë vendi ku kosovarët kanë kaluar pushimet. Në këtë pikë Durrësi mban peshën kryesore për shkak të plazheve të shumta, por edhe të hapësirës akomoduese dhe çmimeve më të mira krahasuar me vendet e tjera.